kushtrimin. Fillojmë pra, loja e parë është handball penalti, i kemi vetëm dy ronde. 2, 1, loja starton. Fillon një minut kohë për kushtrimin, shohim nëse do të arrijë ta mposhtë. 1-0. Bashkimin 1-0 deri tani. Shohim Kushtrim më shumë fuqi. Shohim a është mirë edhe me jep golla apo jo. 40 sekunda i mbesin Kushtrimit, deri tani vetëm një gol. Krejt drejt je tu ja gjujt Kushtrimu. Ja goli i dytë. Gjuja pak me felç, me felç. 30 sekundat. 2-0 për Kushtrimin. Dylla, shkojmë publiku pak përkrahje për Kushtrimin. Edhe 15 sekunda, dy gola të shënuar, ja goli i tretë. 10 sekunda, 4 gola, 9. 6. 6 gola. Për Kushtrimin. 6 shënime Kushtrimi. Jo, jo, 7. 6, 6. Edhe... 6, 6, mirë. Se mu më do të vishtaj, ka dhonë. Kushtrimi pra 6 gola, edhe pse Bashkimi arriti të mbroj shumë mirë, po megjithatë 6 shënime, nuk e dim se sa do të arrijë të shënoj tani ekipi UÇK-s.